Ditë të djelen nga ora 23:15 do të ndeshni debatin komunal me kryetarin e komunës së Llokotit Sasha Mirkoveç. Ai ka realizuar dhe sa premtimet që i ka dhënë kryetari i komunës së Llokotit. Çfarë thon opozita dhe qytetarët për problemet në këtë komunë? Po unë kisha dashur me pas me në një mund ishte për bujësi, po tash ti në orë tash ti çi kanë kusht. Asfaltirove sporet në putëve ku moshe, putëvi po njive da da sredi malo të. Na kanë metë do të rita këto në fsa pa u kry krejt. Ndeqin e debatin me kryetarin e komunës, qytetarët dhe përfaqësues të opozitës, të dielën në ora 23:15.